Milan Niç nga Këshilli Gjerman për Marrëdhënie me jashtë beson se mund të ketë përshkallëzim serioz të situatës në veri të Kosovës. Një konfrontim i tillë me Beogradin në vlerësimin e tij do të ishte i rëndësishëm për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në prag të zgjedhjeve. Në veri të Kosovës situata është shumë e brisht. Unë mendoj se ka një loj pritje jo vetëm për zjedhjet në Shëba, por dhe për përfundimin e luftës, apo ndonjë një loj zhvillimi në Ukrajinë, që do të ketë ndikim në situatën e përgjishme të sigurise europiane edhe që do të kryoj një loj të ri precedentës për Balkanin përndimor, ka thëna i në një intervjis për Radio Europa e Lirë. Niç ndër të tjera ka potencuar se roli shteteve të bashkuara të Amerikës në Ballkanin Perëndimor do të zvogëlojë pavarësi pikërisht se kush i viton zgjedhjet atje, qoft Kamala Harris apo qoft Donald Trump. A i tha se ndryshimi i politikës Amerikane ka njësur prej se Rusia ka filluar pushtimin në shkall të plot të Ukrajinës në shkur të vitit 2022. Nietzsch beson se është koha që Bashkimi Evropian dhe sidomos Gjermania të angazhohen më seriozisht në zgjidhjen e konflikteve të mbetura në Ballkanin Perëndimor, pavarësisht se kush fiton apo kush do ta marrë udhëheqjen e shtëpisë së bardhë për katër vitet e ardhshme, roli i shteteve të bashkuara në Ballkanin Perëndimor do të zvogëlojë dhe do të ndryshojë. Konfliktet që mbeten të pazgjidhura, si ai mes Kosovës dhe Serbisë, në Bosnjë dhe në Hercegovinë dhe të tjera vende, përfshir tensionet etnike mes jerive do të ke nevojë për një angazhim më serioz nga Bashkimi Evropian dhe Gjermania ka potencuar niche